Ai thotë, çyryka të qeshin, ha ha ha. Ai thotë, s'keni pa gjë akoma, ha ha ha. Ai thotë, shqiptarëve s'u ngrihet, ha ha ha. Ai thotë, ja fus njëri tjetrit, ha ha ha. Kështu pra janë çdo. Po. E din ai zdrom se ai qyra ai rrugaçi, ai rrugaç ka qenë Ky kur u zgjedh kryeministër, ai u zgjedh kryetar partie, le ta marrë rrugacin kryetarin e partisë, ky tjetri thotë aset kombëtar ky. Saliu, aset kombëtar, Partia Socialiste, ishte mrena ministër që vranë Ben Brocin, që vranë atë Jusuf Budën e Kavajës i pari, ai është vra. Kush e vrau atë? Aseti kombëtar pra, që thotë ky, aset kombëtar, aset kombëtar. Unë këtu jam, s'ka, unë unë kam heq shtetësinë shqiptare, se nuk e pranoj. E kam heq shtetësinë, po shtetës i Kosovës, Kombësi shqiptare jam unë, po shtetësinë e kam heq. Po kryeministër rrugaç, ajo tjetër kryetare e kuvendit, domthon pa njoh pa ditë fare. Spiro Pordhës, si e ka ajo, s'e di unë. Ai tjetri lëpirësi president, futja Pordhës për ç'më duhet shtetësia shqiptare mu.